Klement Çala dhe Admir Murataj fqinjë të liçeni that. Megjithse në kërkim për grabitjen e mëparshme në Rinas, Admir Murataj, i cili thiri ndryshe dhe Daja, bënte një jetë luksoze në një nga zonat më të preferuara të kryeqytetit, të liçeni that. Madje ai ishte fqinjë me Klement Çalën dhe sipas dëshmisë së Alkond Bengasit lëvizin gjithmonë të armatosur. Dua të shpjegoj se Klement Çala kishte një banesë afër shtëpisë time te liçeni that. Si dhe Klementi më ka thënë se dhe Daja që nënkupton të Admir Muratajn e ka shtëpinë përballë pallatit tim në anën tjetër të liçenit të that. Kjo është një pjesë e dëshmisë Alkond Bengasit përpara hetuesve që tregon dhe një herë se megjithse person në kërkim, Admir Murataj lëvizte lirshëm nëpër Tiranë. Madje kishte edhe një banesë në zonën më të lakmuar të qytetit, pranë liçenit të that. Madje sipas dëshmisë së Bengasit, Admir Murataj dhe Klement Çala kanë hapur dhe një restorant në këtë zonë. Gjithashtu Bengasi ka treguar se Klement Çala dhe Admir Murataj kishin një miqësi familjare me njëri tjetrin, pasi shpeshherë në banesën e Klementit vinte dhe bashkëshorti Admir Murataj Albana së bashku me dy vajzat e saj. Unë e kam parë Albanon të hynte në banesën e Klementit së bashku me Admir Muratajn, thot më tej në dëshminë e tij Bengasi. Gjithashtu ai sqaron se përveç shtetasit kosovar Menof Këndaja i thërrisnin dhe Admir Murataj. Madje ai thot në dëshminë e tij se Admiri dhe Klementi mbanin gjithmonë armë vete. Admiri mbante dy pistoleta dhe bombë në çantë, ja kam parë kur më ka kërkuar ti marr një herë cigaret nga çanta. Ndërsa Klementi mbante një armë tip Glock që ja kishte bler Dajës nga Kosova, dhe ka thonë që e ka bler për 2500 euro, thekson në dëshminë e tij Alkond Bengasi.